Prokuroria pran gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë sekuestroi llogaritë bankare në një vlerë totale 10 milion euro, 10 shtetasve dhe 3 subjekteve financiare mikrokredi, nën akuzë për veprën penale pastrimi produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale, parashikuar nga nini 287 i kodit penal. Nga aktet e administruara, rezultoi se shtetasi AM, KS, EI dhe personat të lidhur me ta, si dhe subjektet Mikrokredit Albania SHPK dhe Final SHPK, kanë vlera të konsiderueshme parash në lek dhe valutë të huaj të depozituara në bankat të nivelit të dytë, si dhe obligacionet të ndryshme. Për to, Prokuroria pran gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Tiranë ka dyshime se lidhen me vepra penale të kryera nga këta shtetas dhe këto shoqëri gjatë ushtrimit të aktivitetit të tyre financiar në lidhje me blerjen e portofoleve të kredive të këqija nga bankat të nivelit të dytë dhe dhënien e kredive të tjera shtetasve të ndryshëm, duke sekuestruar pasuritë e këtyre qytetarëve në raport të zhdrejtë me vlerën e kredive të akorduara, ndodhur përpara rastit të ngutshëm, pasi ekziston rreziku që këto shuma monetare, të cilat dyshohen si produkti i veprimtarisë kriminale, të transferohen apo të fshihen, është e nevojshme kryerja e sekuestrimit të llogarive bankare të shtetasit AM, EC, OI, EI, AG, AG, VB, AG, JM, EM dhe subjekteve financiare ADCA SHPK, Final SHPK dhe Microcredit Albania SHA. Shtetasit në fjalë kanë investuar në letra me vlerë me interes vjetor maturimi nga 4 deri në 10.5%, skema e mashtrimit me kredit. Një skema mashtrimi me kredit është zbuluar nga Prokuroria e Tiranës, u subjektet Microcredit Albania ADCA, SHPZIG, FS, FLESH, si dhe përmbaruesve të tyre, ishin subjekti i hetimit. Gjykata e Tiranës ka caktuar 9 masa sigurie me kërkesë të Prokurorisë së Tiranës për skemat mashtruese me mikrokredit, për akuzën e skema mashtruese dhe piramidale. Nga 9 masa sigurie në total, 5 prej tyre janë arrest me burg dhe 4 arrest në shtëpi. Arrest në burg për shtetasin Aldo Daka, arrest në burg për shtetasin Albert Giga, arrest në burg për shtetasin Edmond Mato, arrest në shtëpi për shtetasen Keida Seferi, arrest në shtëpi për Elda Ibro, arrest në shtëpi për shtetasen Jorsida Dervishi, arrest në burg për shtetasin Arben Meskuti, arrest me burg për shtetasin Alban Kote, arrest në shtëpi për shtetasen Alketa Tanushi. Si funksiononte skema mashtruese e Microcredit Albania? Sipas Prokurorisë së Tiranës, nga aktet e administruara, rezulton se këto shoqëri morën nga banka Procredit 3.999 kredite konsideruara të këqija dhe të pashlyera ndër vite, me një shumë totale prej 7.299.203 euro, e përdorën një skem shtrënguese të kredimarjes, ku nëpërmjet vjedhjes, u imponoi debitorve që kishin borxhe të vjetra në banka, të rimernin kredi edhe pse nuk kishin mundësi shlyerje, si dhe u bllokonin nga shoqëritë përmbarimore rrogat, pronat apo makinat. Për likuidimin e këtyre kredive të blera nga MCA, dyshohet se është përdorur vjedhja, duke i detyruar kreditorët që të marrin kredi të reja pranë këtij institucioni financiar për të zhbllokuar të vjetrën, që përsëri e dispononte si portofol Agjencia Financiare MCA. Me marrjen e një kredie të re pranë Agjencisë Financiare MCA, zhbllokoi përkohësisht pasuria dhe llogaria e kreditorëve, por më vonë Agjencia Financiare MCA shfaqi me kërkesën për likuidimin e shumave të tjera. Kjo skemë është përdorur te kredimarës të ndryshëm të cilët rezultojnë të jenë viktima të vjedhjes së pasurisë së tyre, dhe shkaktuar një dëm shumë të lartë ekonomik te këtyre shtetasve apo enteve private dhe publike. Nga ana tjetër, këto institucione financiare aplikonin një kamat vonese prej 2% plus 8% për çdo vit, sipas aktit të ekspertimit kontabël. Vlera totale fillestare e detyrimit principal për gjithë urdhrat e vendosur me palë kreditore shoqërinë Microcredit Albania SHA është në shumën 575.822.669.60 lek, ndërsa totali i kamatvonesës ligjore, sipas normës 2% plus 8% në vit, është në shumën 258.687.709.07 lek. Në aktet hetimore të administruara janë evidentuar rastet konkrete për fenomenin e vendosjes së sekuestrove konservative me pasuritë paluajtshme që janë shtrirë dhe ndaj personave që nuk kanë lidhje fare me ekzekutimin e vendimeve gjyqësore. Rasti i tipik i kësaj natyre është çështja dosja përmbarimore, ku për një detyrim të prapambetur prej 347.958 lekësh, Microcredit Albania ka sekuestruar 14 pasuri të paluajtshme të një shtetasi. Sa më sipër, prokuroria arriti të vërtetojë nga aktet e administruara dhe provoi me veprime konkrete dhe të drejtpërdrejta se përmbaruesit AM, AK dhe AT kanë konsumuar elementet e veprës penale të shpërdorimit të detyrës, po kështu u provua se shtetasja Keida Seferi
në cilësinë e përmbarueses, dyshohet se ka konsumuar elementet e veprës penale të vjedhjes, ndërsa shtetasit AD, AG dhe EM, në cilësinë e administratorëve të shoqërive përmbarimore Star FS, dyshohet se kanë konsumuar elementet e veprës penale të vjedhjes. Parashikuar nga neni 134, fraksion 2 i kodit penal, po kështu, edhe shtetasia EI, administratore MCA, dyshohet se ka konsumuar veprën penale të vjedhjes, të gjithë të dyshuar për kryerjen e veprës penale të shpërdorimit të detyrës.